Edhe turoj shërim sa më të shpejt. Se që tha? Më pushim jetësor. Keni prite. Aljona! Kuror! So di pas kanë lëshu zamë. Përshëndetje Manura, jam në Zanxhar Bina, ose më thëndryshe historie e Ismajlonve që shtëtë analise e në përfarru në Antigona Kotorri. Manure por që ka bu për atë shpit që ka qenë dhe në Ismajlonve. I përshëndes këtë Manur t'i një shumë për u mushëm, e përshëndes këtë Manur t'i një shumë është të gëthajq, është të menagjë për fërë dyshin, dhe Manur që nuk jenë të fyra publike dhe Manur që se në fyra publike janë të umojt lëvën edhe shpin krejtë kuon. Një ndër Manur të mija të preferun me ato nama është tyr jo publike është Aljona. Shpesoj me fitu, i e shumë e fort, me zë vazhdo që shtu nëse dhe krejtë Manur të kanë ato njerë nama fështirë, ti e ki 3-4 fështirë. Shumë nësë dhe konkret banon, dhe gjë vazhdo një ma të vjertë, musulmanit. A qenë vjetë? Po, që që pa temë nga? Egzan Gjaravina. Egzan, faliminderit shumë për kurorën edhe për këtë fjallë që i tha, t'lumë t'goja edhe faliminderit shumë për shëndetje. Në kam banon reformës nga bajit, ma e më nishë. U, po me, po e, ma e më nëmë këtë. Ska në që më këtë pasë dhe tre janë dhe i jafë në në Wow, Egzan, me kurorë. E majmërë, e majmërë, ta shumë më kurorë. Ka ju i pari në mërtejkë. More vesh mërgim, ne jemi tu e mbajtë, jo juve. Wow. Në tyra publike. Mërgim. Se më drejtove në të tyra publike, të tyra publike. Ja për të një kranë një të tyra publike. Wow, që që e? Mërgim. Ku kanë shu kurorat, shu i t'lujë për vëmë, se sot mirë dishka. Përshëndetje banor, e në veçantë përshëndetje për kingun ton, shokun ton Mërgimin. Kemi nderin dhe kënaqësinë me tregu se e ke edhe mbështetjen ton, je vetëm nga shoqëria e Shkupit, po edhe nga shoqëria e Gjermanisë. Të përkrojmë që nga fillimi e deri tash që po afrosh drejt fundit e do të na kesh deri në finale kismet, e gjithë qysh edhe në fitoren e madhe. Nga femija, Rinori, Besarti, Musa, Mishaeli, Astriti, Claudio, Lila dhe krejt e tjerë si pishikoni, je për të gjithë, je për të gjithë, të gjithë për një. Ej, Musa, Besar, Trinor, Mishaeli, Astriti, Claudio, Lila, ju përshëndes ketëve respekte për ketë kingat, shumë faleminderit. Ha? Dhe krejt tjerë si pishikoni, dhe kja të tu. Mërgemi e majmire, veç vazhdo, sot ime orket për ty, finora ku më konë dryshe, kemi orket në Kosovë për ty, kemi me e kolë, te edhe te din që e majmire, veç vazhdo vlo, suksese. O, respect of kinga, respect of kinga. Zemrë në Kinga. Respekte për ketë, pitë parit dhe të fundit, masa ne i përshëndes ketë me emna. Femi, ta o zemrë në femi. Jo, këto për në Gjermoni janë konë. Kena ardhë Kosovë. Kena ardhë, kena ardhë Kosovë. Kena ardhë, mërë ata. Kena ardhë Kosovë. Jo, më ishë në Gjermoni ato të zemrë. Ja, në Gjermoni, në Gjermoni. Kena ardhë, mërë ata të zotin. E kina me e kallë krejt. I ke këtu për finale me që mi që? Be always human, be a friend. Kuqita që.